Të nderuar të shikues, dashur më Krishtin, ja ku takuam përsëri në emisionin Besimi i Krishterë Ortodoks. Ashtu si dhe në emisionet e kaluara, dhe në këtë emision do të vazhdojmë me ciklin përgjigje pyetjeve të krishterëve. Një nga pyetjet është, a duhet ta përdorim psaltirin? Psaltiri ose psalmet janë lutje të veçanta që gjenden në shkrimin e shenjtë, të cilat janë kompozuar nga mbreti dhe profeti David dhe nga disa të tjerë, të cilët i kënduan dhe i lutën Perëndisë në gjendje të ndryshme shpirtërore. Prandaj është shumë e mirë që neve ta përdorim psaltirin. Kisha e ortodokse në shërbesat e saj kishtare e përdor shumë psaltirin, por dhe neve në lutjet tona personale, private, duhet ta përdorim psaltirin. Duhet jemi familjar me psaltirin, të mësojmë psalme përmendësh dhe t'i themi. Sepse me anë të psaltirit ose me thënien e psalmeve shenjtërohet shpirti dhe pastrohet trupi. Të mësojmë të lutemi pa pushim me psalmet kur jemi në shtëpi, kur ecim në rrugë, kur bijem të flejmë, kur ngrihemi për punë. Psaltiri është gëzim i miqve të Perëndisë. Do bën fjalët e shumta, përmban të qeshurën e gabuar dhe të tepërt, kujton gjykimin e fundit e gre shpirtin në qiell. Atje e ku thuhen psalme me pendim në shpirt, atje është Perëndia bashkë me angjit e tij. Prandaj të dashur më Krishtin, është mirë që ta themi psaltirin dhe ata që luten me anë të psaltirit kanë një lutje që është një lutje më e lartë drejtuar Perëndisë. Le të vazhdojmë përsëri me pyetjen në lidhje me lutjen. Pse është e domosdoshme të lutemi? Shkrimi i shenjtë thekson nevojën e lutjes me shumë shembuj dhe me shumë persona, duke filluar që nga dhjata e vjetër. Kemi shumë njerëz të shenjtë të cilën Zoti i përdori për të ndryshuar gjithë historinë e njerëzimit, që i luteshin Perëndisë. Është Abrahami, që quhet dhati i besimtarve, është Jakovi, patriarku i popullit të Izraelit, është Mojsiu, që u dha ligjin, është mbreti David, është Solomoni, është Ilia profeti, është Josafati, është Jeremia, është Danieli, është Isaia. Janë tre djemt e shumë personazhe të spikatur në dhjetën e vjetër, të cilët gjatë jetës tyre ata luteshin vazhdimisht. Në dhjatën e re, shëmbulli kulmor është vetë Zotë Jezu Krisht, i cili a i lutë i vazhdimis atit, Perëndisë, dhe këte kemi tek ungjit, a i shpesh i kalon të netët e tëra duke u lutur drejtuar atit. Madje mësoj dhe nëzëset e di se dhe ata duhet të luteshin si a i. Së pari lutja përbën të vetë me mënyrë të komunikimit ton me Perëndin, me Krijuesin dhe Shpëtimtarin ton. Dhe është një nga mënyrat kryesore e bashkimit ton me atë. Dhe kjo ndihmon jo vetëm në shpëtimin ton, por dhe në procesin e shenjtërimit dhe të hynizimit, i cili është vetë qëllimi i jetës njerëzore. Së dyti, ashtu si na siguron dhe vetë Zoti, demonët, të cilët janë armiq tan më të egër, por dhe të padukshëm, mundet të largohen prej nesh, të munden vetëm me anë të lutjes të shoqëruar me kreshmë dhe me agjerim. Së treti, që Perëndia na fal mëkatet të cilat na ndajnë ne nga ai dhe na shkaktojnë vdekjen e përjetshme, duhet patjetër që ne vetë i kërkojmë falje dhe kjo kërkesë bëhet me anë të lutjes. Vetë Zoti thot: "Kërkoni e do t'ju jepet, lypni e do t'gjeni, trokitni se do t'ju hapet, sepse kush kërkon gjen, kush lyp merr dhe kush troket i hapet dera e mëshirës së Perëndisë." Shpesh është vështirë të gjendet zgjidhje të shumta në problemet që neve kemi gjatë jetës dhe këto nuk zgjidhen në mënyrë njerëzore. Prandaj është e nevojshme ndërhyrja e Perëndisë. Dhe ndërhyrja e Perëndisë bëhet tek njerëzit me anë të lutjes që ne i bëjmë Perëndisë, sepse ato që janë të pamundura për njerëzin bëhen të mundura në Perëndin. Por këto bëhen të mundura kur njerëzit i kërkojnë ndihmë Perëndisë. Dhe ndërhyrja e Perëndisë vepron te njeriu në bazë të lirisë. Ai nuk na i dhonon lirinë, prandaj lutja është shprehje e lirisë tonë, e kërkesës sonë të lirë që Perëndia të ndërhyjë në jetën tonë. Le të lutemi pra pa pushim, na thot apostull Pavli, sepse lutja sipas mendimit të ndritur të etërve tanë të shenjtë përbën nga cilësia marrëdhënien tonë me Perëndin. Pra, dhe nga energjia është falje mëkatesh,
ur që të çon tek Perëndia është shpëtim nga tundimet, mur që të mbron nga hidhërimet, ndalim i luftës demoniake, burim virtutesh, shkaktare e dhuratave të Perëndis, ushqim i shpirtin, ndriçim i mendjes, largim i pikëllimit, paksim i zemërimit dhe shumë të tjera dhe të gjitha këto na i përmendë Shën Joani i Shkallës. Me lutjen ne marrim dhuratat hyjnore po ashtu dhe toksore dhe qellore. Këtë e vërteton vetë Zoti i Krisht ku na thot: "Të gjithë sa kërkoni me lutje, me besim do t'i merrni." Lutja sipas Shën Filaretit, mitropolitit të Moskës, është frymarrja e shpirtit të njeriu. Ashtu si trupi merr frymë dhe rron me ajrin që rrethon, kështu dhe shpirti me lutjen merrjet fuqi shpirtërore nga fryma e Perëndisë, e cila është e kundërndodhur, na thotë ky shenjtor. Por si duhet të jetë lutja jonë që ajo të jetë e frytshme, pra e pëlqyer përpara Perëndisë? E para, kur lutemi, nuk duhet kërkojmë nga Perëndia gjëra që mund të dëmtojnë të tjerët. Fatkesish ka njerëz që kanë një njohuri të gabuar në lidhje me Perëndin dhe kërkojnë ta kenë Perëndin aleat të armiqësive të tyre. Por Perëndia nuk dëgjon lutje kur neve duam të bëjmë keq të tjerëve, madje dhe armiqve tanë. E dyta, gjithashtu nuk duhet kërkojmë nga Perëndia të mirat që do t'i përdorim për të kënaqur pasionet tona. Pra, Perëndia nuk plotson lutjet e atyre njerëzve që ngjajnë fëmijëve kapërcos që kërkojnë nga prindit gjëra të panevojshme. E treta, lutja jonë duhet bërë nga zemra duke shprehur devotshmërinë e saj ndaj Perëndisë. Dhe nuk duhet themi një lutje thjesht si një recitim, si një vjersh ose fjalë të mësuara për mëngj. Por lutja duhet vi nga brendësia e shpirtit tonë me një komunikim të sinqertë, të vetëdijshëm me Perëndin. Sepse lutja që thuhet thjesht si fjalë, si një recitim ose fjalë pa kuptim nuk ka vlerë. Prandaj lutja bëhet gjithmonë në gjuhën e nënës. Pra, vetëm në atë gjuhë që ti ndihesh më mirë për të shprehur, në atë gjuhë bëhet edhe lutja. Disa njerëz kanë mi det gabuar sepse mësojnë lutje për mëngj ose në lutje në gjuhë të huaj, duke menduar se Perëndia dëgjon vetëm në disa gjuhë. Të gjitha gjuhët i dëgjon Zoti, të gjitha gjuhët janë të shenjta kur ne nëpërmjet atyre gjuhëve lutemi tek Perëndia. Katër, lutja jonë duhet të frymëzohet nga besimi i palëkundur dhe nga shpresa e patundur se Perëndia na dëgjon. Perëndia i dëgjon të gjitha lutjet tona, edhe ato të cilat janë brenda nesh si mendim dhe ne nuk i shprehim me gojë. Perëndia i dëgjon. Por lutja jonë që dëgjohet nga Perëndia duhet shoqërohet me përkushtim të plot në nështrimin ndaj dëshirës së Perëndisë. Sepse ne i themi Perëndis, o Perëndi, u bë vullneti yt si në qiell dhe në tokë dhe ne bëjmë vullnetin ton. Prandaj, edhe kur lutemi në këtë mënyrë, lutja në vend që na bëjmë mirë na bën dëm, sepse i bie që ne të tallemi me Perëndin. Të tjera gjëra i kërkojmë Perëndis, të tjera gjëra bëjmë në jetën tonë. Dhe gjashtë, lutja jonë duhet të shoqërohet nga ndjenja e thellë e padënjësisë dhe dobësisë son ndaj tërë shenjtërisë së Perëndisë dhe fuqisë absolute të Perëndisë. Dhe shtatë, lutja jonë duhet të shoqërohet edhe nga vendimi i sinqertë dhe i palëkundur për braktisjen e mëkatit që na ndan nga Perëndia dhe përdorimin e çdo mjeti shpirtëror që na jep Perëndia për korrigjimin tonë. Pra ne i kërkojmë Perëndis shpëtim ose zgjidhje probleme, por këto do bëhen me disa mënyra dhe mjete që Perëndia na i dhuron, jo ashtu siç mendojmë neve. Tet, duhet kërkojmë nga Shpirti i Shenjtë ne hapi dhuratën e lutjes së vërtet, sepse përndryshe kur nuk do të mësojmë të lutemi. Lutja është shkenca më e madhe, shkenca e shkencave dhe lutja nuk mësohet thjesht duke lexuar disa lutje ose thjesht duke mësuar një mënyrë lutje, por lutja mësohet nga përvoja. Pra, nëse do të mësosh se si të lutesh, duhet vazhdimisht të lutesh, të ushtrohesh dhe kështu ti do mësosh të lutesh. Por lutja nuk është thjesht vetëm përpjekje njerëzore, është dhuratë e Shpirtit të Shenjtë. Prandaj duhet ta kërkojmë këtë nga Perëndia, nga hiri i Shpirtit të Shenjtë që të lutemi ashtu siç duhet. Dhe nënt ku lutemi duhet jemi të përqendruar dhe vigjilent, duke larguar çdo mendim të kot i cili vjen dhe ndryn ndërmjet komunikimit ton me Perëndin.
Djalli gjën që lufton më tepër është lutja. Prandaj, po ta vini re në momentin kur ju keni marrë vendimin që të luteni, do të filloni se brenda mendjes tuaj do vinë shumë mendime ndryshe. Do fillojnë probleme shpirtërore, fizike, do të ngacmojeni nga jashtë, do të ngacmojeni nga brenda, do dalin gjëra të pa imagjinuara më përpara. Dhe ndonjëherë do ju zgjidhen edhe probleme që ju i kishit. Të gjitha këto i lejon djallit që ne të na shkëpusi nga lutja, pra të futet midis nesh edhe Perëndis dhe të prishi lutjen. Dhe e dhjeta së fundi, duhet lutemi pa pushim me vendosmëri dhe pa uepur në luftën kundër armiqjve të lutjes që janë demonët. Duhet ta nisim dhe ta mbarojmë lutjen. Dhe nuk duhet ta lëmë lutjen përgjysëm. Djalli përdor dhe një tjetër metodë që është mirë ta sqarojmë që kërkon të na e prish lutjen, pra ai na heq vëmendjen dhe neve jemi duke thënë lutje dhe shikojmë që në mes të lutjes e gjim veten, do me thënë, jashtë lutjes. Dhe gjitha të gjera që i kemi thënë thjesht vetëm me gojë, po jo me mendje. Pra, nuk i kemi dëgjuar ne, mendoni si do t'i dëgjojë Perëndia. Por, djalli thot tani u prish lutja, skepse vazhdon lutjen. Jo, nuk duhet të kthehemi nga fillimi dhe të vazhdojmë lutjen, sepse përsëri do futemi në një rreth vicioz, dhe përsëri djalli do ngatroj lutjen dhe do të na i mërzisë lutjen, duhet ta vazhdojmë aty ku e kapëm lutjen. Dhe duhet të bëjmë shenjën e kryqit, t'i kërkojmë ndihmë Perëndis, të mblidhemi brenda vetes son dhe të vazhdojmë t'i themi fjalët e lutjes duke i dëgjuar ato që themi, që kështu t'i dëgjojë Perëndia dhe ta mbarojmë ta çojmë lutjen deri në fund. Mos mendoni se do bëjmë një lutje të përsosur me një lutje. Jo, lutja përsoset gjatë përvojës. Sa më shumë të lutemi, aq më shumë përsoset edhe lutja. Dhe e fundit që mund të them është se Perëndia i dëgjon të gjitha lutjet dhe i plotson. Por ka tre përgjigje që jep Perëndia. E para, atë që ti kërkon plotësohet, atë që ti kërkon nuk plotësohet, se nuk është e mirë për ty, dhe atë që kërkon do të plotësohet, por më vonë dhe duhet të bësh durim. Le të themi një pyetje dhe të japim një përgjigje, çdo bikemi nga misteri i pendim rrëfimit. Misteri i pendim rrëfimit është një nga misteret shumë të rëndësishme dhe renditit i dytim mbas pagëzimit dhe mirosjes, dhe ka një rëndësi shumë të madhe, sepse shërben për faljen e mëkateve mbas pagëzimit. Ne duhet dim që gjitha mëkatet, si mëkati së gjëshorë që kemi trashëguar nga prindrit dhe nga staretit, çifti para Adami dhe Eva, por dhe mëkatet tona personale, të gjitha falen në pagëzim. Por për mëkatet të cilat bëhen mbas pagëzimit dhe na ndajnë nga Perëndia, dhe na ndajnë edhe nga trupi i Krishtit dhe nga kisha, atë të gjitha ato falen me anë të misterit të pendim rrëfimit. Dhe Perëndia e dha këtë mister në dashurinë e tij, në mirësinë e tij, duke parë dhe dobësin ton, duke parë dhe liksin e djallit i cili nuk ndalon për të na shtyrë në mëkat edhe mbas pagëzimit, atëherë Zoti la misterin e pendim rrëfimit. Dhe misteri i pendim rrëfimit quhet pagëzimi i dytë ose pagëzimi i lotëve. Ashtu si në misterin e pagëzimit për të shlyer mëkatet dhe për të shplarë mëkatet tona na duhesh ujë dhe hiri i shpirtit të shenjtë, që shenjtërojnë ujë, kur për të shlyer mëkatet mbas pagëzimit na duhet hiri i shpirtit të shenjtë së bashku me lotët tona. Vetëm atëherë vjen ajo pastrimi i mëkateve. Në qovë se në kishën tonë ortodoxe nuk do ekziston të misteri i pendim rrëfimit, që u themelua nga vetë Zotë Jezu Krisht që u tha apostujve, atë që ju do falni në tokë duhet e falur në qiell, dhe atë që nuk do falni ose nuk e do zgjidhni në tokë nuk duhet e zgjidhur në qiell, mu themi se shumë pak njerëz përjashtoj lincën, shënjon parens dhe pakëzor, kurse të tjerët nuk mund të shpëtonin dot. Prandaj, ky është një mister shumë i madh, shprehje e dashurisë pafund të Perëndis që ne duhet ta shfrytëzojmë. Perëndia të dashur më Krishtin nuk na qorton, nuk na gjykon se jemi mëkatarë dhe se bijem në mëkat. Zoti e di gjendjen tonë, dobësinë tonë, por thot pse nuk pendoni? Pse nuk rrëfeheni? Prandaj mos hezitoni të pendoni dhe të rrëfeni mëkatet tuaja, sepse të gjitha mëkatet që mbeten pa u penduar dhe pa u rrëfyer, një ditë do thuhen me Zot të lartë në gjyqin e Perëndis. Më mirë t'i themi këto mëkate përpara atit shpirtëror në një dhomë private dhe askush nuk do na dëgjojë veç atij dhe Perëndis, sesa nëse nuk do t'i rrëfemi, do jenë të shkruar në librin e jetës dhe Zoti do na kërkojë llogari në mënyrë publike përpara gjithë njerëzimit në gjykimin e madh. Secili le të bëj pra atë zgjedhjen e vet. A duhet të lutemi ne për të tjerët?
Çdo i krishter është i detyruar të lutet jo vetëm për veten e vet, por edhe për njerëzit e tjerë. Apostulli Pavli na shkruan: "Ju lutem, mbi gjithçka të bëni lutje, për gjërime, falënderime për të gjithë njerëzit, për urdhësit dhe për ata që kanë pushtet, sepse kjo është e mirë e pranueshme nga Shpirti, nga Shpëtimtari ynë Perëndia." Edhe apostulli Jakovi në letrën e tij thotë: "Lutuni për njëri tjetrin që të shëroheni. Lutja e njeriu të drejtë ka fuqi të madhe dhe jep rezultat." Vetë Zoti para kryqëzimit i lutej atit të tij. Lutem jo vetëm për këta, pra jo vetëm për apostujt, por dhe për ata që me fjalën e tyre do të besojnë që, që të gjithë të jenë një. Pra, neve mënyra më e mirë për treguar se jemi vëllezër dhe motra në Krishtin është kur neve lutemi për njëri tjetrin. Shumë njerëz na bëjnë të mira, si them shoqërore, shpirtërore, fizike. Dhe ndonjëherë ne nuk mund t'ja u kthejmë atyre, por nuk ka shpërblim më të madh për një njeri që të ka bërë të mirë nëse ti lutesh për atë. Sepse lutja është ndihmesa më e madhe që ne mund bëjmë për një njeri. Prandaj të dashur më Krishtin, të jemi shumë mirënjohës atyre njerëz që dënjojnë dhe luten për neve. Dhe të parëve tanë që janë larguar nga kjo jetë, por vazhdojnë të luten Perëndis për shpëtimin ton. Prandaj edhe si të tjerë lutem për neve, edhe neve jemi të detyruar të lutemi për tjerët. Prandaj të keni këtë rregull kur do të filloni lutjet tuaja personale çdo ditë, para se të luteni për veten, duhet në fillim fare të luteni për armiqtë tuaj. Pastaj duhet luteni për ata që ju keni bërë keq me dashje pa dashje. Pastaj duhet luteni për miqtë tuaj, pastaj duhet luteni për të afërmit tuaj. Pastaj duhet luteni për familjarët tuaj dhe në fund do të luteni për veten tuaj. Vetëm kështu Perëndia do të dëgjojë lutjen tuaj dhe do t'ju ndihmoj. Le të themi një tjetër pyetje. Është e vërtet se Perëndia mendon dhe kujdeset për ne dhe kjo përkthehet në providencën hyjnore. Perëndia qeveris botën, që krijoi dhe kujdeset për gjitha qenjet që gatoi, që krijoi dhe i duke drejtuar në përmbushjen e qëllimit të ekzistencës së tyre. Asgjë në këtë botë, sado e madhe ose e vogël, e dukshme dhe padukshme, nuk është krijuar kot. Ka një qëllim të krijuar nga Perëndia. Dhe Perëndia për qenjet të cilat janë paarsyeshme la ligjet fizike. Kurse për njerëzit dhe angjit që janë qenje të arsyeshme, la vullnetin e tyre që ato të drejtojnë veten pa dhunuar këtë vullnet. Kujdesi i Perëndis për botën e shfaq vetë Zoti Jezu Krisht, kur thot: "Ati im deri tani punon pa poshim, kushtu edhe unë punoj." Perëndia punon për të kujdesur për gjithë atë çfarë ai ka krijuar në qiell e në tokë. Përsëri apostulli Pavli na thot: "Ai mban të gjitha që ekzistojnë. Ai jep të gjithë jetë, frymë dhe gjithçka." Providenca e Perëndis shtrihet si shtar deri në krijesat më të parëndësishme, deri në ato molekulare, dhe Perëndia kujdeset për të gjitha. Aq më tepër ai kujdeset për njeriu. Njeriu është krijuar sipas ikonës së Perëndis dhe njeriu ka një kujdesje të veçantë nga Perëndia. Shikoni çfarë thotë çfarë thon psalmi në lidhje me përkujdesjen e Perëndis për njeriu. Ti, o Zot, ja i që më nxorë nga barku në nësime, ti e shpresa ime që kur thitha gjirin e nënës. Dhe vazhdojmë përsëri në një tjetër psalm: "Hapat e njeriut i drejton Zoti, kur bie nuk pëson gjithë keqe se Zoti e mban dorën e ti." Por mësimë të bukur të providencës synore për gjithë krijimin dhe në mënyrë të veçantë për njerëzimin, na i tha vetë Zoti Jezu Krisht: "Shikoni shpendët e qellit, nuk mbjellin as korin, as grumbullojnë të mira në parambaret, dhe ati qellori ushqen, a nuk vlen ju më tepër se këta? Përse shqetësoni ka shumë për veshjen tuaj? Le të mësojmë nga zambakët e fushës, se sriten, as mundohen as tjerin, dhe ju siguroj sa Solomoni me tërë lavdin e ti nuk vishej si dënjë nga këto lule. Nëse Perëndia vesh kështu lulen e arës, që sot është edhe nesër hidhet në zjarë, nuk do të kujdeset më tepër ju, o besim pak? A nuk shiten dy zojq për një aspër, po asnjë nga ato nuk bie mbi dhe pa urdhën e atit tuaj, por juve dhe qimet të kokës tuaj janë të numëruar." Pra, dikush ka thënë Perëndia merr pjesë në funeralin e një arabeli. Sa më tepër Perëndia kujdeset
për jetën tonë. Prandaj të dashur më Krishtin, duhet të besojmë në providencën hyjnore. Asgjë nuk ndodh rastësisht. Nuk ka fat, nuk ka kismet, siç e thonë dhe njerëzit. Nuk ka fatalitet, ka bekim. Bekim nga Perëndia dhe ky bekim i Perëndis vjen kur njerëzit e pranojnë këtë bekim dhe e kërkojnë këtë bekim. Si njihet dashuria e vërtet për Perëndin? Pra, ne si mund t'i bëjmë një test vetes që temi e duam Perëndin? Dashuria e vërtet për Perëndin është e qëndrueshme dhe e patundur në lumturi, në fatkeqësi, në gëzim dhe i dërim. Shikoni çfarë thot apostulli Pavli në lidhje me dashurinë e Perëndis. Çfarë mund na ndaj nga dashuria e Krishtit? Mos ndoshta pësimet, mërzitjet, përndjekja, uria, të çveshurit, rreziqet apo vdekja martirike. As vdekja, as jeta, as sëngjit, as fuqit të tjera qellore, as të tanishmet, as të arshmet, as në një gjë tjetër, as në qiell, as në had, as në një krijesë tjetër nuk mund të ndaj nga dashuria e Perëndis. E thot tek letra drejtuar Romakëve. Sepse kur jetojmë, jetojmë për Zotin dhe kur vdesim, vdesim për hir të Zotit. Kush e do me të vërtet Perëndin, nuk ka as lidhje më të vogël me botën e mëkatit, por ai e neverit mëkatin që e ndan nga Perëndia. Shikoni çfarë thot unë gjithi sipas Mateut. Askush mund t'i shërbej dy zotrive, edhe Perëndis, edhe Mamonajt. Pra, ai që e do Perëndin, ai ngjitet mbas Perëndis. Ai që do Zotin, lufton me sa fuqi ka të përmbush vullnetin e tij dhe i jetojë sipas porosive të tij të shenjta. Kjo është një tregus që ne duam Perëndin. Në qoftë se zbatoni porositë e mia, tregoni se më doni, thot Krishti. Pra, nuk është ai që thot unë jam i krishter, madje edhe ai që bën një shfaqje sentimentale me lot e me ngashërim, se e do Perëndin. Jo, Perëndin e do ai që zbaton porositë e tij. Ai që do me të vërtet Perëndin është i gatshëm të sakrifikojë për atë lidhjet edhe më të afërta, farefisnore, familjare, pasuri tokësore, lavdin dhe çdo gjë tjetër që mund ta ndaj nga ai. Shikoni çfarë thot Zoti. Kush do atë anën më shumë se mua nuk është i denjë për mua. Ai që do birin ose bien më shumë se mua nuk është i denjë të jetë nxënësim. Dhe ai që nuk e ngre kryqin e tij dhe nuk më ndjek, nuk është i denjë të jetë nxënësim. Kush përpiqet shpëtoi jetën e vet, do ta humbas. Po kush e humbet jetën e vet për mua dhe për ungjillin, ky do ta shpëtoj. Kjo është një tregus që neve kemi dashuri për Perëndin, që jemi gati të sakrifikojmë çdo lidhje, edhe ato që i kemi të afërta, familjare, biologjike, por edhe vetë jetën tonë. Sepse Perëndia e meriton këtë dashuri. Perëndia nuk rivalizohet me dashuri, sepse Perëndia na do më shumë se nëna, më shumë se babai, më shumë se gruaja, më shumë se fëmijët, më shumë se burri, më shumë se miku, shoku, vllai, gjithçka. Perëndia na do mbi të gjitha. Kështu edhe ne i dedikojmë Perëndis dashurinë mbi gjithçka dhe mbi vetë jetën tonë. Krishti na deshi për mbi jetën tonë, ai për mbi jetën e tij. Ai tha, a ka dashuri më të madhe se t'i japë jetën për miqt? Pra dhe Zoti e dha jetën për ne. Kështu edhe neve, duke dhënë jetën për Krishtin, tregojmë se e duam me të vërtetë atë. Prandaj, martirizimi është kurora më e lavdishme e dashurisë për Zotin. Ai që do me të vërtetë Perëndin për erë ka në mendje me gëzim të shenjtë, me mall të hyshëm, gjithmonë e shikon përpara Perëndin. Gjithmonë e ka para Zotin. Gjithmonë studion ligjin e tij, fjalën e tij, dëshiron të flasë me atë, dëshiron të lutet me atë, dëshiron të bashkohet me atë me anë të mistereve të kishës. Pra, një njeri i cili është i prirur drejt kishërimit, pra drejt jo vetëm vajtjes në kishë, por duke marrë pjesë aktive në liturgjinë hyjnore dhe në misteret e kishës, vetëm ai tregon që tek ai është dashuria e Perëndis. Ç'është blasfemia? Blasfemia është një sulm i hapur ndaj Perëndis me fjalë, me shkrime, me vepra, domethënë me çdo lloj forme dhe mënyre që i kundërvihet Zotit, shenjtërisë së Zotit. Më keq se blasfemia nuk ka. Shën Vasili i Madh thotë se ai që mëkaton shkel ligjin hyjnor, ndërsa ai që blasfemon tregon drejt për drejt hapur pa besim ndaj vetë personit Perëndis. Ai që blasfemon bëhet më keq se djalli. Djalli nuk guxon të shajë Perëndin dhe nuk e mohon Perëndin. Si thot apostull Jakovi, ju thoni që besoni Perëndis, por dhe djalli beson. Çfarë ndryshimi kemi neve? Se themi ekziston Perëndia, por në qoftë se neve shajm, fyejm Perëndin,
ne jemi më keq se djalli. Dhe ai që blasfemonte në dhjetën e vjetër dënoi me vdekje. Kjo porosi, siç na thotë Shenjan Gojarti, kishte fuqi në kohën e dhjetës vjetër, ku mosha shpirtërore ishte ende foshnjore. Edhe ai që kishte ose thoshte një blasfemi vritej, ai kishte mundësi ta shpëtonte shpirtin e tij nga ajo dënim që ai merrte. Por mendoni për ata që sot shajnë dhe blasfemojnë në emrin e Zotit, të Krijuesit, të Shpëtimtarit, çdo dënim do t'i jepet atyre nëse ata nuk pendohen, nuk rrëfehen, nuk pagëzohen. Çfarë feri do ju takoj atyre? Çfarë errësire, çfarë mundimesh, çfarë fatkesish, çfarë lotësh dhe ankthesh të përjetshme, sepse ata shan dhe fyen të tërshentin Perëndi. Prandaj kini kujdes. Kini kujdes në ato që thoni. Jo vetëm që i thoni juve, por që i thonë dhe të tjerë dhe ju nuk reagoni. Kini kujdes nga ato që dëgjoni dhe nuk i mbyllni veshët dhe nuk i qortoni të tjerët. Sepse edhe ai që blasfemon, por dhe ai që dëgjon një blasfemi dhe nuk reagon, të dy do dënohen njësoj. Një pyetje që na shqetëson neve si të krishterë dhe disa e kanë shumë vështirë për dhe ta pranuar, është ngjallja e të vdekurve. Gjithmonë në duke parë këtë mister të madh të ngjallës së vdekurve, kemi pyetje të vëlla dhe themi si do bëhet ngjallja e të vdekurve. Kur flasim për ngjalljen e të vdekurve, ne kuptojmë ngjalljen jo të shpirtit, sepse shpirti është i pavdekshëm, por ne në kuptojmë ngjalljen e trupit, sepse trupi shkoi në dhese nga dheu u mor. Kurse shpirti i cili u nda nga trupi nëpërmjet vdekjes, shpirti qëndron në një vend që e ka caktuar Zoti, ose në qiell e parashijon të mirat e parajsës që do të vinë, ose qëndron në botën e të vdekurve në hat dhe pret mundimet e ferrit. Du dini se derisa të bëhen djallet të vdekurve, shpirtat parashijojnë ose gëzimin e parajsës ose i dërimin e ferit. Vetëm kur shpirti dhe trupi do bashkohet në atë ditë që ka caktuar Zoti, që është dita e fundit të botë dhe dita e ngjalljes së të vdekurve, vetëm atëherë do vendoset njeriu përfundimisht në parajsë ose në ferr, në qiellin e ri dhe në tokën e re, ose në ferrin e ndëshkimit përjetshëm, sepse njeriu duhet të gëzojë ose të idhërohet edhe me shpirt, edhe me trup. Dhe kur të ndodhin ngjallje të vdekurve, do të vi koha kur të gjithë të vdekurit do të dëgjojnë zërin e tij, pra të Perëndis. Dhe ata që kanë bërë vepra të drejta në jetën e tyre do të ngjallen për të marrë që të marrin pjesë në jetën e re, ndërsa ata që kanë bërë vepra të errta do të ngjallen për të që të përballojnë gjykimin. Pa ngjallje trupat tonë nuk do të jenë kështu siç kemi ne sot, me mishe, me gjarke, me organe siç kemi ne sot, por do të jenë të shpirtërizuar, pra të frymëzuar nga shpirti, pa peshë materiale, pa ndonjë nevojë fizike për oksigjen ose për ushqim dhe diçka tjetër që ne i kemi të domosdoshme për të jetuar, por do të jenë trupa të paprishëm që do të rezistojnë përjetësisht. Shikoni çfarë thotë apostoli Pavli në lidhje me misterin e ngjalljes. Duke qenë se ky i trupi prishëm të shëndrohet në të paprishur dhe duke qenë se është i vdekshëm të bëhet i pavdekshëm, atëherë do ndodh ngjallja. Pas ngjalljes së trupave çdo shpirt do të kthehet në trupin e tij, në trup të lavdëruar për ata që kanë bërë vepra të mira ose në trup të përndëshkim për ata që kanë bërë vepra të këqija. Dhe kështu e thash dhe përsërisim, njeriu do të bashkohet shpirt dhe trup, sepse vetëm atëherë mund të quhet njeri dhe vetëm atëherë ai do vendoset përfundimisht në destinacionin e përjetshëm, o në parajs, o në ferr, për të gëzuar përjetësisht në parajs, ose për të dënuar përjetësisht në ferr me shpirt edhe me trup. Gjallja e të vdekurve do ndodhi pa tjetër, sepse vetë apostull Pavli thotë, në qofë se nuk besoni të ngjallje të vdekurve, atëre as Krishti nuk është ngjallur, dhe në qofë se Krishti nuk është i gjallur, atëre gjithë besimi ynë është i kotë. Ta me të pimë, se nesër do vdesim. Por Krishti është fruti i parë i të ngjallurve për të vdekurve. Është i parë që u ngjall, duke qenë ngjallja e jon. Pra ashtu siç u ngjall Krishti, ashtu të ngjallemi edhe neve për të gjykuar me shpirt edhe me trup. Le të flasim për një tjetër pyetje. Çfarë na jep misteri i pagëzimit? Misteri i pagëzimit është misteri i hyrjes në kishë. Dhe me pagëzimin e shenjtë së parë shirojmë nga mëkati së gjyshor. Mëkati së gjyshor ose fillestar është mëkati i
strehetërve Adami dhe Eva. Dhe ky mëkat transmetohet të gjithë gjinia njerëzore nëpërmjet lindjes prindërore. Prandaj duhet që të pagëzohemi sepse vetëm nëpërmjet pagëzimit shlyhet ky mëkat. Apostull Petro thoshte, pagëzoni në emër të Jezu Krishtit, që t'ju falem mëkatet tuaja. Sepse përveç mëkatit së të gjëshor, që e kanë vetëm foshnjat, kur ne rritemi dhe jemi të vetëdijshëm, bëjmë mëkate personale. Kështu që, si mëkatit së të gjëshor dhe mëkatet personale, falen vetëm me anë të misterit pagëzimit. Dhe është shumë e domosdoshme kjo. Vetë Zoti thot, ai që do besoj dhe do pagëzohet në emër të Atit, të birit të shpirtit shenjt, a i do shpëtoj. Prandaj, askush i cili betet i papagzuar, duke përjashtuar një foshnje që është deri në moshën 20 ditëshe, askush nuk mund të shpëtoj papagzim. Prandaj, duhet bëhasë shumë kujdes, sepse edhe foshnje dhe fëmijët e vegjël duhen pagzuar. Bëhet një gjë shumë e gabuar nga prindit, e shtyn pagzimin e fëmijëve tyre, por duhet dini se djalli përgjon edhe fëmijët, dhe vdekja merr edhe fëmijët. Dhe në qoftë se vdes një fëmijë i papagzuar, përgjësia është e prindit, por edhe ai fëmijë, pavarësisht se nuk ka mëkate personale, ka mëkatin sugjëshor, dhe kjo e pengon atë që të shkojnë në paras, të shijoj gëzimet e paras, dhe do kalojnë në disa procese në botën tjetër që është mirë që mos t'i kaloj. Prandaj duhet pasur kujdes, duhet pagëzuar fëmia, është traditë në kishën tonë ortodokse, sa po lind fëmia që sa po mbush 8 ditësh, duhet ta pagëzoj ose te 40 ditësh. Por nuk duhet shtyrë shumë pagëzimi i fëmijës sepse një fëmijë i papagëzuar është si një qingj që ka dalë nga stani dhe biesh pre e let e ujqerve që janë demonët. Prandaj duhen pagëzuar fëmijët. Me pagëzimin neve marrim dhuratën e birësimit, duke u pastruar, u ndriçuar, u shenjtruar në pagëzim, neve mbushemi me shpirtin e shenjtë. Shpirti i shenjtë, i cili është misteri i dytë pas pagëzimit, ne na bën fëmijë të Perëndisë, na bën krishtër. Prandaj vetëm ai që është i pagëzuar ka të drejtë hyjë në parajsë, sepse Zoti, Ati Perëndia, shikon te ne Krishtin, birin e tij, dhe siç e pranoi birin e tij në parajsë, ashtu na pranon edhe neve. Kështu që në qoftë se tek ne ai nuk shikon ikonën e birit të tij, nuk na pranojnë asëngjit, prandaj duhet jemi të pagëzuar. Dhe neve me pagëzim bëjmë gjymtyr të Krishtit. Si shikoni çfarë thot përsëri apostulli Paul në letrën drejtuar Korintasve. Ne të gjithë që qofshim mëdhej ose jo, u bëmë me pagëzimin një trup. Pra u bë trupi i Krishtit. Të gjithë ju jeni trupi i Krishtit dhe gjymtyr të tij veç e veç. Pra rezultati i birësimit dhe i qenë trup i Krishtit na jep misteri i pagëzimit së bashku me misterin e mirosë, janë dy misteri që kryen në një shërbes. Dhe ai që është bërë bir në Perëndin me anë të Krishtit nuk është më shërbëtor. Po, shikoni çfarë thot apostulli Pavli, nuk jeni më shërbëtor, por fëmijë të Perëndisë. Dhe si fëmijë do të bëheni trashëgimtar të tij përmes Krishtit. Prandaj të dashur më Krishtin duhet patjetër të pagëzohemi. Tregohet një histori dhe është mirë që ta kujtojmë çfarë rëndësie të madhe ka pagëzimi. Madje ka shumë, dhe unë do t'ju them dy. E para na tregon shumë pajis Agjëriti, i cili pa një kopësht bukur dhe brenda atij kopshti lodhin disa fëmijë. Dhe matan atij kopshti pa një fëmijë tjetër i cili rinte i mërzitur, i dëshpëruar dhe nuk hynte dot në kopësht. Dhe shenjtë thotë ky fëmijë ishte kushurir im, i cili vdiq aksidentalisht. Dhe ai ishte i papagëzuar. Dhe unë kur e pash thotë në atë vegim i thash, pse nuk hynte ti të lodhësh bashkë me fëmijët e tjerë? Ai i mërzitur tha, unë nuk mund të hyj të lodh bashkë me këta, tha, se unë jam i papagëzuar. Dhe shumë pajisi thot, a i ku i papagëzuar nga kjo jetë. Shikoni se si privohen dhe fëmijët. Por, tregohet një histori tjetër, se si një njeri i mirë në shpirtin e ti, bënte shumë bamirësi për të krishterët, për ndërton të kisha, ndimonte klerikët, ndimonte besimtarët, të smurët, e tjera. Por, ai nuk t'i gjonde të pagëzohesh. Miku i ti një peshkop i thoshte, duhet pagëzohesh, ti njeri i mirë dhe është mëkat të umbasësh gjithë të mirësi. Por ai thoshte, ta shtym. Diq pa pritur. Atere, ky episkop i shenjtë filloj t'i lutje Perëndisë dhe tha, o Zot, ku e qove shpirtin në ati njeriu, që ishte ai që i mirë, shumë i mirë se shumë krishterë të pagëzuar.
e mori një ëngjël dhe e futi në parajsë. Atje në parajsë ai po shikonte gjithë ato bukuritë e parajsës, ëngjëjt e shenjtorë dhe umanit dhe haroi mikun e vet. Atëherë ëngjëlli i tha: "Ku e ke mikun tënd?" Po tha: "Se un për atë erdha. Ku është vendosur?" Ai tha: "Nuk është këtu," tha. "Ai është jashtë parajsës." Dhe dolën jashtë parajsës dhe miku i tij ose shpirti i mikut i tij ishte si një qen i verbër në portën e parajsës. Pra, janë simbolika këto për treguar se qeni është simboli pabesisë dhe ai që është i papagëzuar mbetet në pabesi dhe nuk i ndot edhe i verbër sepse ai që është i papagëzuar ai nuk mund ta shikojë Zotin, se ai nuk bëhet Krisht. Kështu që të dashur më Krishtin, bëni kujdes. Mos i prevoni vetes ose aq më keq fëmijëve që janë të pafajshëm misterin e pagëzimit. I krishterë nuk quhet ai që thjesht ka lindur në një familje të krishterë. I krishterë quhet ai që është pagëzuar në emër të Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë dhe i mirosur në kishën ortodokse. Vetëm ky quhet i krishterë. A duhet i krishterë t'i pajtoj të afër me ti ku kanë armiqësi mes tyre? Patjetër, që neve duhet të jemi pajtues mes njerëzve aq më tepër midis njëri tjetrit. Kjo është një detyrë që ka thënë vetë Zoti, lum paqëtuesit, se ata do të quhen bijë e Perëndis. Ne duhet dim se djalli është ai që fut grindje dhe armiqësi midis njerëzve duke filluar që brenda një çifti, brenda një familje, brenda një misie, brenda njerëzve. Prandaj neve duhet të përpiqemi të ndërhyjm si një palë tret, jo për të hedhur benzin zjarrit, por për të hedhur ujë, pra për ta shuar të gjitha të ndarje dhe përçarje. Të dashur më Krishtin, djalli punon brenda nesh dhe ai kërkon që na përdorë një herë dhe si një instrument për të nxitur përçarjen. Por ne duhet ta luftojmë këtë tundim brenda nesh dhe duhet të bëjmë të kundërtën. Dhe duhet të gjejmë forma dhe mënyra se si mund ndikojmë që njerëzit të paqëtohen me njëri tjetrin. Dhe e para duhet lutemi për ata, e dyta duhet gjejmë forma dhe ka forma nga më ndryshme dhe që mund të përdojmë neve se si mund t'i pajtojmë njerëzit me njëri tjetrin. Tregohet një histori se si dy murgj ishin zënë me njëri tjetrin, nuk flisin. Atëherë një tjetër murgj, një njeri shpirtëror, u interesua që këta dy vëllezër të pajtoheshin me njëri tjetrin. Atëherë si t'i pajtonte? Ata kishin mbetur në armiqësi. Atëherë bëri diçka originale. Mori disa fiq që ja kishin dhënë dhuratë, i ndau në dyshporta edhe shkoi njëherë tek njëri dhe i tha: "Dëgjoj, tha, këto fiqta ti ka dërguar vllai yt, tha, sepse ka marrë vesh që je paqef dhe ti ka dërguar si një shenjë misie." Dhe të kërkon dhe fali. Po ashtu, shkoi me pjesën tjetër të fiqve tek tjetri dhe i tha të njëjtat fjalë. Të dy këta u prekën dhe than: "Sa gabim. Shiko, ai tjetri mua ka dashur, më kërkon dhe falje." Dhe kështu u dorën nga qelitë e tyre dhe vajtën të takojnë me njëri tjetrin duke i thënë njëri tjetrit: "Më fal dhe faleminderit për fiq." Por e kuptuan që askush nuk i kishe dërguar këto fiqë dhe e kuptuan që i kishe dërguar një tjetër person. Por kjo u bë shkak që ata të fillonin të bisedonin dhe të paqëtoheshin me njëri tjetrin. Prandaj, të dashur më Krishtin, duhet bëjmë të gjitha forma dhe mënyra të ndershme duke i kërkuar ndihmë Perëndis që të mund të paqëtojmë njëri tjetrin, sepse kjo është e pëlqyer tek Perëndia. Dhe e përsëris, Zoti tha: "Lum paqëtuesit, sa ata do quhen bijtë e Perëndis." A duhet kujdesemi për fjalët që themi? Patjetër. Fjala është një nga dhuratat më mëdha që Zoti i ka dhënë njerëzit, sepse fjala, mënyra se si ne shprehemi, na bën ikon të Krishtit, ikon të fjalës së Perëndis. Dhe fjala është një nga dhuratat më të mëdha dhe në bazë të fjalëve ne do gjykohemi. Por fjalët duhet përdorur. Ka kohë për të heshtur, ka kohë për të folur. Dhe patjetër që shikoni çfarë thot Solomoni, në pushtetin e gjuhës ka jetë dhe vdekje. Dhe ata që arrin të përmbajnë gjuhën e tyre do të shijojnë frytet e saj. Pa e tepruar, frenimi i gjuhës, pra ku neve nuk themi fjalë të kota dhe të tepërta, është një përparim shpirtëror. Shikoni çfarë thot apostulli Jakovi. Ai që nuk gabon me fjalë, ky njeri është i përsosur. Por dhe vetë Zoti na mëson. Pema thot njifet nga frutat. Çdo pemë e keqe nuk jep frytë të mirë, dhe çdo pemë e mirë nuk jep frytë të keq. Dhe njeriu nxjerr të mirën nga thesari i zemrës së vet, ndërsa të keqen po ashtu nga thesari i zemrës së vet, sepse goja e njeriu flet nga teprica e zemrës.
Pra, fjalët që themi neve nuk janë thjesht artikulacione të gjuhës tonë, ato vijnë nga bota jonë e brendshme, nga shpirti ynë, dhe nëpërmjet fjalëve tregojmë se kush jemi. Prandaj të dashur më Krishtin, ne do gjykohemi në bazë të fjalëve. Prandaj Zoti thotë do jep një llogari për çdo fjalë të thënë nga goja. Dhe ku mëkatojmë ne me fjalë? Mëkatojmë me fjalë kur kundërshtojmë besimin tonë, shpresëtarinë, dashurinë, drejtësinë dhe në përgjithësi ligjin që na ka dhënë Perëndia. Pra flasim fjalë që nuk janë të Zotit. Për fat keq çdo ditë ne gabojmë me fjalë. Gabimet e me fjalë ne shpeshherë konsiderojmë të pansishme, hëmë se fjalë janë, por të gjitha ato fjalë, të gjitha ato fjalë regjistrohen, ato i dëgjon Perëndia. Dhe për ato fjalë ne do gjykohemi, sepse përsërisim, por çdo fjalë të kohë që do të themi, do të japim llogari në ditën e gjykimit. Nëse do të japim llogari për fjalët e kota që i themi në nxitim e sipër, në zhargonin e përditshëm, çfarë do të japim llogarinë për blasfemit, për qortimet, për intrigat, për mashtrimet, për shpifjet, për fjalët e ndyra, për betimet e pambajtura, për mburjet, të gjitha këto do jenë fjalë që do gjykohen në gjykatorin e drejtë të Zotit. Shikoni çfarë thot apostulli Jakovi. Ai që mendon se është shpresëtar, por nuk i vë fre gjuhës së vet, mashtron veten dhe shpresëtaria e tij është e kotë. Prandaj keni kujdes si ju si unë nga fjalët që ne themi. Cilat janë mëkatet vdekjeprurëse? Të gjitha mëkatet janë shkak i vdekjes shpirtërore, por dhe një vdekje të parakoshme fizike. Por etrit e kishës i ka caktuar 8 nga mëkatet më të rënda dhe bëhet fjalë për mëkate dhe pasione: gryksia, kurvëria, argjendashja, pikëllimi, zemërimi, dembelizmi, mburja dhe krenaria. Nuk janë vetëm këto 8 mëkate, por këto përbëjnë atë si temë grupin më të ngjeshur të mëkateve, sepse çdo gjë që na ndan nga Perëndia, me dëshirën tonë është një mëkat. Por ekziston mëkat që të çon në vdekje. Çdo veprim për drejt është mëkat. Ekziston dhe mëkatet që të çojnë në vdekje. Pra, kemi mëkate të vdekshme, kemi mëkate edhe të pavdekshme. Kështu që neve duhet të ndajmë mëkatet, por duhet bëjmë kujdes se jo vetëm mëkatet e vdekshme janë shqetësuese, sepse kur themi është një mëkat i vdekshëm, ai vdes shpirtin, e ndan shpirtin ton nga Zoti, e prish komunikimin ton me Perëndin, dhe kjo ndikon jo vetëm në gjendje shpirtërore psikologjike, por dhe në shëndetin trupor. Por edhe mëkatet e pavdekshme, ato mëkatet e përditshme, edhe ato bëhen pastaj shkak i mëkateve të vdekshme. Të bëjmë kujdes, sepse jo vetëm mëkatet e rënda na ndaj nga Perëndia, por dhe mëkatet e vogla, ato që bëjmë në rutinën e përditshme, dhe ato bëhen të rrezikshme, sepse ato bëhen shkak për të rënë mëkate të mëdha. Por duhet dimë se asgjë që është mëkatar nuk do hyjë në mbretërinë e Perëndisë. Shikoni çfarë thot apostull Pavli: mos u mashtroni në veten tuaj, se në mbretërinë e Perëndisë ka vend as për kurvarët, as për illojtarët, as për kurorshkelësit, as të zhburrëruarit, as vjelsit, as lakmiqarët, as pianecës, as sharsit, as rëmbysit. Pra, edhe apostull Pavli ka përcaktuar disa mëkatar dhe mëkatet e rënda, por të gjitha mëkatet në nëndaj nga Perëndia. Pra ndaj, duhet të pendohemi dhe të rrëfemi për mëkatet edhe të vdekshme, edhe mëkatet të pavdekshme, edhe për mëkatet e rënda, edhe për mëkatet të leta. Sepse mëkati nëndaj nga Zoti dhe të ndash nga Zoti pa tjetër që është dëmi më i madh që ne mund i bëjmë vetëson. E përsëris, Perëndia nuk na qorton se jemi mëkatar. Perëndia na qorton dhe na dënon në qoftë se ne nuk kërkojmë të korrigjojmë mëkatet tona, na falë mëkatet tona. Si me misterin e pagëzimit, por dhe me misterin e pendim rrëfimit. Të dashur më Krishtin, mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision, por të takuar në emisione tjera. Deri atëherë, miropafshim.